Të paktën 11 persona humbën jetën si pasojë e uraganit Milton që goditi mëngjesin e të njëjtës shtetin amerikan të Floridas. Numri I viktimave pritet të rritet ndërsa autoritetet në Florida po fillojnë të bëjnë një vlerësim paraprak të shkatërimeve që la pas uragani, I cili duhet theksuar se nuk kishte forcën që ishte parashikuar në fillim. Shteti Florida u godit nga stuhia e kategorisë 3, në orët e para të së njëjtës, duke lënë më shumë se 3.4 milion shtëpi dhe biznese pa energji elektrike. Pamjet me dron dëshmojnë dëmet të mëdha me të cilat u përball Florida gjatë momentit që Milton zbarkoi në tokë. Shtëpitë shkatëruara, jate të dëmtuara, anije të madhësive të ndryshme të përmbysura në ujë apo të hedhura në breg në prona të ndryshme, shtyllat e dëmtuara të energjisë elektrike dhe rrugët me baltë tashmë janë pamje e zakonshme në vende si Matlaka dhe Fort Myers. Well, it was an experience that only thing I got left in my life. Ishte një përvojë që nuk do ta harroj kurrë në jetën time. Nuk kam parë kurrë kaq shumë përmbytje. Unë isha një nga ata që nuk u larguan nga banesa. Kur uragani goditi shtëpinë time, mendova se mbi banesë u rrëzua një avion I madh. It's okay, baba. It's okay. Operacionet e shpëtimit u zhvilluan gjatë gjithë të jetës pas dite, tha guvernatori I Floridas, Ron DeSantis. Autoritetet arritën të shpëtonin të paktën 340 njerëz dhe 49 kafë shtëpijake, tha DeSantis. Pavarësisht thirrjeve për evakuime, shumë banorë të Floridas kishin vendosur të qëndronin në shtëpi, duke ndërmarrë një rrezik të jashtëzakonshëm.